Malësorët të njohur dikur për aktivitetin jetësor blektoral, dekadave të fundit si shumicu larguan nga ky profesion. Por, kanë nga ta të cilet këti profesioni imbeten besnik edhe pse i vështirë, sot mbetet një ndër aktivitetet mjaft fitimprurës. Ata që vendosin që këtë jetë profesioni tyre zgjerojnë veprimtarin. Por të përjetuar nga afër jetën e një blektori, ne bëm një vizit në Triesh. Është Pjetër Ujkaj, njën nga blektoret që ka më së shumti i kokëlli, rreth 200. Familiarisht, pa angazhim të punëtorisë, arrisin të realizojnë të gjitha punët e nevojshme edhe me lopë, pulla, mbjedhje të patatave e punë të tjera. Dita tyre fillon herët për të qenë një bari i mirë, por kërkime për qumshtin e tyre, djathin, mishin, janë të shumta, falversimit viteve të fundit të ushqimeve bio që bëhen në këto fshatra të mëlsis, fal natyres dhe ajrit të pasër. Po, janë tash gati 30 që merë në 30 vite që merë në me këtë punë blektorivit. Po, si gjithkun për këtë une, kolaj sa është për me i paj, por he, duhet për me jetua njeri. Kishë gjithmonë numër kaqë të malë, apo e keni shtuar me këtë kohë? Po, i kem pala ma shumë, ma tër heri, qëtojmë heri dënojmë, por tash për pas se le mundësijet njeri se herë duhet e le me i dënua, herë e le me i qëtua. Për momentin sa keni? Po, i kem rrëdrysin 200 krerëve. Do të di se sa nga zhim ka pikrisht kjo loj profesionit, si duket një dite juaja, sa është ora që duhet të zgjohet, qëfar është puna me parë që duhet bëni? Punë ka që është nante deri që erët në pramet. Herë verë s'ka le ma shumë punë. To konë që jetër du të le me i ka, që du të me i mjelë. 11, 12 ora besë duhet. Kos verë, s'ta është dimnit jo aqë fort. Vese po ka që është nante deri në pramet se duhet muqësit me hangre. Duhet me i ruaja së deri që erët nata. Atër kur jemi të ushqimi, tani jemi në sezonin e dimnit, kryesisht me qëfar ushqehen? San me kolomoq, uqesim san, ato kin medale gjeth, po lija gjethit, por tash nuk ka njeri mundësia shumë, se ki muda shumë, me kanë njerës për me angazhua, me furnizua dhe gjethin për to, por tash gjeth nuk u vem, por san, se san, san ka ta bolë që me fatë, blejmë san e diq pej synit, pej livadhe e tashtë. Dhe me kolomoqë në prame të ditë në jashtë. Do të thotë nuk ka të mjaftueshëm, jeni të detyruar që të edhe ta bleni apo jo sanë? Nuk kem përkaq bakti, këtu të mjaftueshëm sanë, se këtu është fillon dimni heret, edhe nuk dihet se sa muj me paj edhe bora, me ka që janë dimni i shtirëve, se hargjojnë edhe shumë të gjithë. Por ashtu jem detyruar që e kem ble gjusë në sanë, se kem pata në gjusë, ne kem ble ashtu në që i bajnë besim që i kam në dalë për simjet. Por dhe thot e le dimnit, lëshohen jashtë? Ilëshojmë tanë dimnit, veç me ka te për fort në i ditë e shtirë ose bore male fort, atër nuk mujnë, se kjo shkon një gjysë metrët borec, mujnë me hagre ka bashkon lija, kur me i qitë, por prapë se prapë në nante, du të me i qitë me hagre, se në prame e kolë moqë e jashtë, se du të lamu qitë, se me ba me ilëshohen malë, pa u qitë bura bore, kur në e kështu dimni e ka dë vetën.
Ndërsa gjatë sezoneve të tjera, rrini pikrisht këtu, apo deli në Biesh, çfarë bëni? Jo, këtu. Këtu e kalojmë tanë kohën, këtu e kalojmë me to, sepse këtu është venti më i përshtatshëm, ka vera këtu shumë e mirë për lëj. Se gjenë me hangër edhe është ma kolaj, se nalt nuk mundet në Biesh këto, se dej këtu po mundet ma nalt jo për lëj. Për berre, për ljope, për ato po bjesht ku dalin populli po, për jo, lija veç dej këtu mundet. Atëherë, kryesisht sa i përket shitjes, çfarë bëni me shitjen? Pa, problemi është mirë boll, nuk ai keq problemi, por kime mu jelë ma mirë gjithherë, se këtu është vet i pastër, vet i shnosh, qka e hanë lija, këtu është si me thënë, problemi është shumë i pastër. Tamli, djathi, pejlijet, mishi, elat, kalzon edhe veti vetë, se është veti shnosh për gjithka. E lypin për fëmije, e lypin është për shumë smunje. Është tamli, lijes, djathi, do me thënë elat, lijet, ashtu qitë. Do të thëtë ju bëni shqitin i qumshtit, gjithashtu edhe djathit. Ku e bëni kresi shqitin? E keni siguruar? Nuk e kem kur gjatë siguruar, kem shumë mështeri që e marrin edhe këtu, por na ma shumit në Podgoricë. Në Podgoricë e shesim me shqitje, e ma shumit atje. Dhe thot shkon gjithë? Po, me shkua shkon, mirë bo shkon. Kime muj edhe ma mirë, por ta hëven si janë rrëthinat, pas tash i vita dytë janë pak ma të shtërguat se për parëm. Por barabar ka me arë, gjenja, bella që edhe ma mirë ka me kene, aso Kryesisht nga sezoni në sezon, sa mund të ketë qumsht një li? Paj, këto trejat nuk kanë, këto që janë një vjeqare, dy dhe në tri vjeq nuk kanë ashtu shumë qumsht, kurse tri e për pjetë po. Sa me vjetër, ma e pjekun që është tri e dhe në tet vjeq kanë 2 kile gjysë tri, ma shumit, këto tona, se këto janë, kjo janë li e egrë, nuk kanë si e buta. Kanë dalim mes dimnit dhe verës, sa si qumshtit? Pa i dimnit këto nuk mjelen, vetëm verës, pranverës e verës. Sa mund? Dhe në letor. Dhe në letor mjelen. Ta është atër në këto, atër pjellin i atje në mars, atër në du të lelat me pjellin 2-3 muaj, atër në i mjelim, ato që i shesim mjelat, di që lamë për pare ashtu. Kryesisht, sa shkon qumshti, sa shkon djathi? E një knaqën me qmim? Na të knaqën nuk jem ma të qmime, por për ka anë e standardeve të popullit nuk muj mas në mes me qmime të lartë, për shumë dhe napi migrim ma lirë për mos me largua trektartë. 5 evro shkon këtu, të na, 5 evro, 6, 7, si e kap njeri. Qumsh i shkon një evrë, i evrë gjysë, tamli. Ndërsa dhe thotë elat, kur bëhet shqitja thatë në pranverë, apo ja? Elat bëhen në qyshën në fillim të majtë. Qyshën në fillim të majtë, nisim në me i shqit elat ka në qmimin të mire kanë, ka 6 evro shkon mishë. Lypin ka kërkushmëri, i lypin që di blej? Kërkesa ka, kërkesa tash i disa vjetë të fundit ka shumë, ka në elet e qumshtit, po, kërkesat janë shumë të mira dejtash. Kryesisht për fari kërkojnë për mish? I kërkojnë për mish elat janë pipjekin për mish, aso dikush i bdele për fmi, për aso se është pastër, është mishi i pastër është i aqëm për me hangër për kanë e familje, se fëmijëve ma shumë i t'i blenë. Keni hapsirë të mjaftueshme që t'i lëshoni këtu? Po, këtu ka vend botë për me i lëshua, por se po du të qobani me to, du të me i ruaj, se paj mos me ke me to nuk munesh me i paj, se është zhenja që ashtu e gërëcia nuk i lenë. Dhe thot ka rëzicje? Ka rëzicje, edhe baktia e ka atë rëziku në vitë. Keni pasur ju ndo një herë, ndo një rëzik që... Kem pas se këtu shumë herë, jo se vetë, por edhe tjertë, do më thanë që shumë herë, këtu është vetë që pe e gërëcijet nuk mujmë të jem të lirtë, në tash kohë të e fundit,
sepse janë shumë mua duket edhe ujë si ta tërna bakti pak, atërna ku janë bakti pak, atërna dëmë edhe ma shumë. Keni pas në bështetje për këtë humbjet kur i keni? Jo, i kem lajmrua, i kem aso, por gjan nuk në kanë ndimua për këtë punë. Duhet të ndalim të kjo pjesa pozitive, pasi që dim që shumë kanë nga ata të cilet janë larguan nga mali, por shihet se këtu mund të punohet, mund të fitohet, mund të jetohet mirë. Çfarë mund të thoni, është fitim për urës kë profesion? Gjithherë ky populli që kanë përkatun dhe ajme bakti ka jetua me tokë. Se mos me paj bakti, na i që do me jetua në katun dhe i duhet gjithësysh, se me se, tanë me ljapës nuk mujmë. Me aso të tanë kim me punua pak e me pa fort, por ashtu nuk mundet. Duhet me punua fort për me pa diqka, nuk kanë kolaj, asë në katune me jetua, por mundet, edhe në katune mundet me jetua i që donë. Me baktije, me toke, me do gjana që si që kanë punua dikur, duhet edhe sot. Do të thotja vlen që të merën me këtë profesion? Paj, në duhet, ne në duhet mu marrë me këtë punë. Se këtu po spajt e baktin, me punua tokën aso, do me thonë a i duhet me ilshua këtë vetë, sa i duhet me hagër. A i që ka familjen aso, a i duhet me zorë me jaso. Se duhet me jetua me diqka. Nuk kanë thonë unë se nuk mundet me jetua dhe në përkatun dhe, sa nuk janë vetëm vetë që i pa, por ka në përkatun dhe jo se këtu, por gjithë kunin çdo shtet i pa në baktin, aso, jetojnë me to, e kalojnë me to, por dikush e shesa ma kolajet nuk i duket në përkatun, por nuk muja gjithë kush i sojas me i paj. Po ju keni dikaj që ju ndihmon, pasi që shihet se ka pun mjaft, kur është koha dhe mjeljes janë sa të së është gjithë mjelen. Keni ndim nga dikush, keni dikaj të angazhuar? Nuk kem, sepse pej këtunhet anshtirë për me i zetë punëtort, ta është pej rëthonet me i marë punëtort, edhe ata janë besa pak shtrejtë, se ki muda me pa shumë bakti, shumë fort për me i... për me angazhua për shumull punëtort. Ki me pa njeri, si me tha ty, por nuk ke kur gjatë sigurt. Se punëtort janë shtrejt, atërna nuk ta bjen diqka qari për atë punë. Atërna na vetë gruaja aso sa mujmë. Këto kanë punë, se ata janë bakti shumë e kanë punë. Ki munda 5-6 me punuan to me da ashtu me pa njeri matë letë, por si me tha ty, duhet punojmë, qyshë në atë e dejnë prame, qak edhe dejnë 12 ora. Në duhet tu e mjellet, tu e më përdjathë për ta në ato. Ka punë, por duhet me jetua. Ka ndryshuar diçka pasi që thatë se me këtë profesion 40 vite që merën, i ka ndryshuar nga ju kohë është më letë sot, apo ishte më përpara, apo ishte më fitim për urës përpara, apo sot, qka ka ndryshuar ndër vite? Sot ka ndryshuar shumë. Përsi që ka dikur me pa met, për paran janë ka shpijat me kasht. Unë kom jetua, i kem pa, si janë ka siksolla për paran. Unë kom jetua, unë nuk ka ata për me tha se po tërpnohe a diqka, unë me kasht e ku pa shpijin, ku jam rrit vit. Atërna kem artu u zhvillua pak, kur gjanë diqka që me tha, me në arë prej Havajt, por tanë me mutim, me djes. Kem punua, e... Sot për sot shumë ma kolla janë, se për para nuk e ke gjitha stagjin për me ble, a ka shumë pak, ta shë gjenë, me ble, ka amblehet sana, kolomoqi, do gjana, so janë traktorat, janë mehinizacija që e ka njeri ma kolla me punua se që ke për para. Sot kur gjanë, si kur thohet me dorë, aso, se a ma kolla i gjithë që ka sot me punua. Aj që do, aj që zdo, në tërna, që ka me tha? Por ata shkon edhe të qefi njerit. Diku shë ka qefin me punua, diku shë ka, atër nuk shkojnë ato barabar, kur gjena? Po për ju, sa jeni knaqër me jetë që përët këtu në fshatë? Ja i knaqën i herë se jam martua, kon fmin, e atër në, ja ata është knësia me madhe për të na. Se ti kur s'ke familjen, si e i martua, më s'ke fmi, përse punon, për kur gjena? Shkon puna si kotë, e kështun po... E ke ma kolaj se gruja ka në zoti, shpija është në grua, jo ma shkulli e trimi duhet jashtë me punua. Me paje me punua duhet gjithku. Duhet që të përcjellim një mesazh pasi që shumë mendojnë se
jeta në fshat, jeta në mal është e vështirë. Mund të jetohet këtu, mund të bëhet një jetë cilësore e kvalitet. Nuk mujnë me jetua si që kanë pa jetua për para, si që janë kanë katunin tanë, për shumë 30-40 shpi, ata nuk mundet për shumë se, si me thënë, ta shumë ma kolaj me jetua, se e kanë shua populli, a i që donë me punua. Nuk ka se, nuk ka mutim aso, mutim dut me paset, por a i që donë mujnë me punua, mujnë me fitua, dhe për upë me pa diqka. Nuk mujnë na me kanë diqka që me kanë, si që janë tjera shtete që e kanë shua 50 vjetë, Atena nuk mujnë mu aso me kenë në afërsi me ta. Barabar edhe na nuk po jem asë na diqka ka. Por edhe na i kem do kushte, barabar si, si janë kushte si që janë ke përpara. Sot mundet ma kolaje ma diqka si me tha. Por mundet edhe ma mirë, shumë ma mirë. Me kenë rruga që punohet aso e me rrugë, struje, shpijat e mira aso janë. Prapë se prapë është ma mirë, se në përpara s'kem pas drita, s'kem pas rruga, s'kem pas... Njën ka shumë të kësia, për ka anë e sotit. Dhe ta shihet vetu, nuk mundi me tha diçka që nuk shihet, por shihet. Sot ka diçka që mungon këtu në Triesh? Mungon këtu ka do mungesa që dypet katunarve, për shumë me dame e paj, këta që kanë met, bela i shala këthehen edhe tjerë, të qëtohen katunet, të punojnë shkollat, ki mund da. Ujte, do gjana për katunare, për me i dimua, aj që ka mundësi, për shumë shteti, ose, si me thaty, me i dimua popë dhe dikush belja ka qef për mu këthuje, por si ka kushtet për mu këthuje. Nuk ka kolaj për shumë në katun mes, ose du të pare e madhe për me da me ecë ma të punë. Pusaj përket këti profesionit, ka pas nga ta të cilet ju kanë pyetur për ndo një këshil, të cilet do dëshironin që të merën me këtë profesion, po nuk din ka tja fillojnë. Ka pasur që është dashur dikujt i sugjeroni, i ndihmoni? Ka pas, si me tha ty, shumica edhe janë këthyet, ta shbelat e na, jo ashtë shumë, por i di gjetit që janë këthyet, në përmalzi janë këthyet edhe shumë në katundit. Belja edhe këtu kanë mu këthyet, dikush edhe në këthyet, pa në ma shumë baktise që kanë papaj për paren. Se do me thanë, belja vidë mundësi që belja kanë mu këthyet, gjinja. Një artë puna që me kanë për me bashkua do gjanat që e prodhon në përkatun e mishin e djathin e tamlin e do gjana, bella ta manë edhe kinë mu këthu e shumica e popullit. Andirë, përveç numrit të malë të dhive të cilët i keni, në shofim që keni edhe baktit e tjera, qëfar keni, mund të arrini të gjitha që t'i bënë? Keme edhe 5 ljopë. Dhe 5 ljopë. Ka fitim nga... Ljopt. Ka, gjithë që ka të pa, njeri ka fitim, si pe i pullet, si pe i ljopet, lijet, delmet, aj që do me i paj, mundim kanë, por fites, ta është na fites e madhe, si menojmë, na nuk mujnë, saj do me thënë dut, se t'je këto bakti që i pahen, je këto dut, ale me hargjua diqka, se tana nuk mujnë me tjetë, kur kuj nuk mujnë me jetë, se si, njeri që punon, plata nuk mujnë me jetë e pa, saj dut me hangre, me pije, baktije, tana to kanë shfrizim, por aj ta dut me punua se skape i ka me hargjetit. Gjithë që ka mujë me arri, pak ka pak. Atërë gjithashtu, pak sa merën edhe me prodhime bujqësore, dhe si që në tërguat ju kemi parë që keni edhe traktor, mund të përdoret këtu në zonat malore? Po, i kem traktorin, aso mund të përdoret. Për para, ata e qudiqma, për para nuk e di, se këtu kanë mujë edhe për para me traktore me këto gjana që kanë arsot edhe këtu, por tash, Shumica kur i kanë pa se mundet me traktore me dogjana, këtu e me kosa qica e me këto, nuk kanë besua. Këta dë vjetri të atatan janë që ditë, jo, si mujë traktori aso, por kur kemë provua na, tash kur i gjanë s'kim me përdorë për pos të, me pa teknikë të fort. Punojmë kërtolla aso, kanë le bolë. Punojmë jo se këtu, për punojmë kemë edhe në tjera vese aso. Mundet me teknikë, me kosa qica e me aso, në ku janë rapshë, po. A ma kolaj se përpara me kualt kanë punua, me qeje, me asojt, me traktore, me këto gjana që kanë artë, është ma të kolajte. Keni pasur shumë patate, kërtollat e Trieshit që janë të njoftu në shiten? Qmimi ashtu, se ka kërtolla si mjetë, ka malizi kërtolla bolë, ashtu shiten, mirë bo shiten, por kërtolla ka pa si mjetë, si ka kur që i pahet metë. Por jo si Trieshit, janë të njoftura. Po, shiten e kanë të mirë, shiten shkojnë gjashtë, që ishën 50-70 centa kilje. Atërë, pak e shumë në njoftove me jetën tuaj, unë isha knaqër që për cilëm një shamull të mirë të këta cilë në ndjekin, se mund të punohet, mund të jetohet, duhet të dine se ke një porosi për ata të cilët janë duke në ndjekur.
Pe juve faleminderit shumë që keni ardhur na vizitue, veç kom qef edhe tjert, jo vetëm se vetë, se unë tash sa herë herë, mua edhe mduket si me thanë, nuk mduket mua barë, se unë me këtë punë merë më aso, por kom qef edhe tjert, se edhe në trijesh edhe tjert jetojnë, dhe dalin e tasojnë e të kuvesi, se tanë edhe tjert pa në bakti, punojnë aso, kom qef edhe ata tjert i shohë edhe vetë, e mos të më këshyrin vetëm ata mua. Dhe i bukur është, nuk dikush ka qef me i pa baktinë, berret, ljopte, punën e gjithçka. Është mirë për me i pa edhe tjerë, sa nuk shihet vetëm këtu, por në tanë botë shihet.